Ndryshe nga pjesa e pare e vitit kur numri i aksidenteve ishte në rënje, shtimi i lëvizjeve si pasojë e turizmit ka shtuar përplasjet me automjete. Të dhënat nga Instituti i Statistikave tregojnë se muajin e shkuar në rrugët e vendit pati 125 aksidente rrugore nga 105 korriku në një viti më parë. Të dhënat e Instat tregojnë se si pasojë e tyre u plagosën apo humbën jetën 165 vet nga 150 një vit më parë. Pikërisht se vetë në zona për shumë bregdetare, në zona donë, sidomos donë Tiranën, në fund javë shumë qytetarë dhe drejtuesi mjetësh lëvizin në vendet bregdetare dhe kjo rrit në mënyrë maksimale donë fluksin e lëvizjes në akset kryesore të rrugës. Duke patur një fluks të rënduar, pa tjetër që dhe numri aksidente automobilistike. Pjesa me madhe atyre që shkaktuan aksidentet rrugore muajin e shkuar, rezultojnë në grup moshën 25 deri në 34 vjeç, ndjekur nga ata 35 deri në 44 vjeç. Më të kujdesshmit rezultojnë ata mbi 60 vjeç. Ndërkohë fundjava rezulton si koha gjatë së cilës ndodhin më shumë aksidente. Fundjavës kemi donë një nga jana deri të premte kemi një javë në punë dhe nga shtuna atë diel kemi ditë pushime ku shumë drejtues mjetesh don abuzojnë në përsa i përket shkelet të rregullave qarkullit mjegor, qoftë me përdorimin e pijeve alkoolike, ose duke qarkulluar mbi normat e lejuara të shpejtësisë. Marrë në arkun e 7 muajve, këtë vit ka ndodhur 653 aksidente rrugore nga 686 në po të njëjtin arkohor të një viti më parë.